بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد Falemderojmë Allahun Azza wa Jall, i cili na i lecoj dhe na mundsoj që të qëndrojmë pranë atij. Pyetja e cila parashtrohet vazhdimisht në veçanti në këto net të mëdha, atë cilët janë veprat më të preferuara të bëhen gjatë neteve të fundit të Ramazanit me shpresë, me arritë dhe me përjetu natën e kadrit. Ka vepra të shumëta. Vetëm 4 vepra janë që pejgamberi Allahu vazhdimisht i ka vepru kur e ka lip natën e kadrit. Para do t'i ceki këto 4 vepra që inshallah bomu se bep dhe për të qertë. Po para se t'i ceki këto 4 vepra parashtrohet pyqë. Nata e kadrit a është e veçantë për umetin e pejgamberit Allahut, apo ka qenë nota e kadrit gjithashtu për umetet para nesh? Pra nota e kadrit. A ka veçu Allahu Azza wa Jall umetin e pejgamberit Allahut dhe e ka dallu? Apo e kanë përjetu dhe popujt para ardhjes pejgamberit Allahut notën e kadrit? Dietarë këtë tematikën vojnë. Për shkak ekzistimit të argumenteve të ndryshme, ata që kanë thonë se nota e kadrit është e veçantë për umetin e pejgamberit Allahut janë bazuar në disa transmetime, unë po i ceki vetëm dy nga ato. Transmeton Imam Malik në Muwatta'n e tij dhe Imam Bejhaqiu nga Qatade, i cili thotë se pejgamberit Allahut ju kanë shpalosën jeta e umeteve para nesh, dhe i ka pa pejgamberi Allahut se ato kanë jetu me qindra vite, kanë jetu gjatë. Dhe pejgamberi Allahut ka thonë me vetën e tij, si ka mundësi që umeti im të arrijë shpërblimin e popullit Nuhit, si ka mundësi që populli im të arrijë shpërblimin e popullit Ibrahimit, Hudit, Salihit, që kanë jetu gjatë me qindra vite. Atëherë Allahu ja ka dhonë thotë mish dhe notën e kadrit. Pra nën kupton se nota e kadrit sipas këtij argumentit është e veçantë për umetin e pejgamberit Allah. Dhe transmeton Imam Ibn Mundhiri dhe Imam Bejhaqiu nga Mujahidi, cili thot se pejgamberi Allah ka transmitu, ka tregu për një Mujahid që ka dal me luftu në rrugën e Allahut 100.000 vite. 100.000 vite ka luftu për Allah. Ka të regon pejgamberi Allahut për Ben Israilet për para, ka dal një luftetar për shpijes vetë 100.000 vetë ka luftu për Allah. Dhe kanë thonë sahabët shok të pejgamberi të Allahut si kena mundësi na me arritë këtë shpërblim 100.000 vetë. Ki 100.000 vetë pas ka bon vej për madhore në kursën e mërinë këta. Allahu Azza wa Jalla ka thonë pejgamberi të Allahut në otën e katër. Ka thonë umeti jëtë ka mundësi për një natë me mërinë atë që ka bon ki njeri 100.000 vetë. Ka fadileti umetit për nga merit Allah. Mirë, po këtu kur jemi në këtë tematik, është një problem. Cile a problemi? Problemi është me një hadith që e transmiton Ebu Dherr el Ghifariu, i cili thot e pyeta për nga merit Allah dhe i thash, ja Rasul Allah, nota e kadrit tek për nga merit e më parshum. Thot ka egzistu derisa ka qenë gjallë, derisa kanë qenë gjallë, apo kanë mbaru nota e kadrit me vdekje në ty. Pejgamberi Allahu ka thonë ka vazhduar nota e kadrit dhe nuk kanë mbaru me vdekje në ty. Pra kje hadith aludon të regon se pas kënë pas dhe nota kadrit edhe pejgamberi dhe më parë. E vërteta së dhe qëndrojë. E vërteta anjëllëve të ndërshëm se ato kanë pas nota kadrit, mirë po është njona për dy. Ose ata nuk e kanë pas fadiletin e notës së kadrit sa 100.000, një natë e kadrit, ka qenë e shenjt, me gjithë ata një me një, jo me 100.000. Një me 100.000, apo ma shumë se 100.000, është e veçantë për umetin e pejgamberit Allahut. Ose,
nu kanë qenë të njohur, se kanë ditë ku na shtonë të këtë. Dhe kanë njoftuan Allahu Azza wa Jalla për nga merin Allahu. Dhe për këtë na ka hadithe, di hadithe të njohura njën gjumë, edhe një kur janë grindë dhe pejgamberi Allahut e ka harruar mi, po ka tregu se janë dhjetën e fundit. Cilat janë veprat më të preferuara të zhvillohen në këtë tonet? Katër vepra transmetohen nga pejgamberi. Këto kur si kalon? Ka. E para pe atin ve itikaf. Itikaf ka hi pejgamberi Allahut. Do të thotë në xhami pejgamberi Allahut ta veçu. Në fillim ka menduar se në fillim të Ramazanit, pastaj në mes Ramazanit, pastaj ka kuptu se në fund Ramazanit. Dhe pejgamberi Allahu ka një itikaf, ka një dhe bashkëshortët e pejgamberit Allahu një itikaf. E qatë vetë që e kalon, a dinim se e kalon? Për shkak se pejgamberi Allahu një itikaf, vaj që thëtë, ja Rasul Allah, të hinjë edhe unë itikaf, a për teje. Do të që një shatorë ka thonë hinjë. E Aisha ka qenë koalicion me Zejnebin. Më bali, Aisha ka qenë koalicion me Hafsën. Kundra Zejnebi. Dhe ka thonë Hafsës, hajde dhe ti. Kur e dalë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka pasë shatorë këtë gratë kishin dalë. Ta unë po dalë. Ka dalë biti kafi, pas taj në shëvale ka thonë. Kjo e formi që ranat pëse. Po pëse për mejna gratë? Për shkak disa ditëve që është e rëndësishme me ditë gratë. Gruja e cila është me menstruacion. A banë me qëndru në gjëmi. Shumit e djetarve ndalojnë. Mi për mune po thamë se i takoj i mendimit se lejohet, këto janë arsyrë, se s'ka argument të qarë, të sakë që e ndalon. E njoni për e neve thotë, ka diso, për shembull. Njona për e atinve, ashtë kur kanë qenë një tikaf, për nga meri Allahut, se i ka qitë në borë gërat me qëndru një tikaf, edhe hadithin është vërtet, transmitimi vërtet. Gjim. A, ishë është transmiton. Hadithi ditë, Aisha që transmiton, pejgamberi Allahut i thot Aisha, oj Aisha, bema qa të gjibe në gjami, të tjara sur Allah jam e menstruacion. Ka thonë pejgamberi Allahut, kjo nuk kash në dorën tonë, shtinë e dorën, edhe merë. Himje e dorës e Aishës dhe himje e trupit, a ka dalim? Ska dalim, arsia këto të dijet, shkurt, pejgamberi Allahut i ka nxjerrë jashtë, dhe Aishës i ka thonë me qëndru për shkak mos me bo gjami në viran. Nëse është e sigur që s'ka mundësi me bo dam, atër e ban. Krasimi me gjënubin dhe me thonë që është i largët, si thotë Shekhul Islam Ibn Tejmija dhe në lezimin e Koranit. Qërë argumente? Argumente të qarta, të sakta nuk posedoj. Atër e ngejlë, se nëse është i sigur që gjamia nuk bëhet viran për shkak menstruacionit të tyre dhe është e preferuar, do thonë që kanë dobi me prezentu gjami, me ndëgju ders, me mësu Koran dhe kështu me radhë, mendojmë se banë për shkak mos ekzistimit të argumentit të qartë të saktë që e ndalon një sen të tillë. E kam parasysh se shumica e dietarëve që ndalojnë, e kam parasysh se gjithashtu dhe nuk posedojnë argument të qartë. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam punën të cilën e ka bën, ka qenë në itikaf. Itikafi është detergjent i zemrës. Krejt çatë se në ke arrit në Ramazan dhe smurësh me arrit në itikaf arrit. Është bereqeti itikaf. Kjo vjen pa. Vepra e ditë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që e ka bën gjithashtu në Ramazan është qiyamul lejl, namaz nocë. Dhe ka thonë pejgamberi Allahut se ai i cili ban namaz natë e përjeton natën në katër i falën të gjithë mëkatet. Pra namaz natë. Dhe pejgamberi Allahut e ka zgjuar familjen që të bëjnë namaz natë. E treta që pejgamberi Allahut e ka preferuar dhe ka propozuar, çka më bë do. Aisha ka pyetur, ka thonë ja Resulullah, nëse e qelloj natën e katërt çka të lutna. Do thotë që Aisha sikur pi thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulullah, unë e di se lutja natën e katrit pranohet. Cilën lutje ti ma preferon? Ka thonë pejgamberi Allahut, nëse ti e qëllon natën e katrit, përqendrohun që këtë lutje. Allahumme innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. O Zot, ti e falës e do falë. Si e do falë? Ka thonë Jahja ibn Muadh, mos më paskon që Allahu e do falën se kishte lënë Ademin me gabu edhe me një gjuna në xhenet. I pa Allah e do në falë, do në që ti të gabojsh,
e pastaj kthehesh te Allahu të përmirësohesh, të lipshfalë. Për çkak se njeri ku lipfalje dhe kur gabon e shef veten më të ultë. Ne jena rob të Allahu që Allahu i donë rob dhe ti kur ata ti nështruan Allahu sa më shumë. Mu paskon që Allahu nuk e donë falin, thot njerës e mirë, Allahu si kishtë lonë, mi bo Allahu gjuna. Po pejgamberi Allahu bile ka thonë më shumë se kaqë. Ka thonë, mu konë që ju nuk gaboni, ju kishtë na frikë diçka për juve dhe ma e të mërshme se gabimi. Kusha? Pëlqimi vetë vetës. Na mu së me gabu? Atër e pëlqejmë vetë vetës, like ja pëjmë vetë vetës. Për këtë arsije, mu së me gabu ti like vetë vetës, me ditë se jero i cili gabon i kthehesh Zotit tanë dhe Allahu asë dhe o gjerët do falë. Pra, o Zot, ti e falës, e do në faljen, më falë mua. Që këna doja me preferuar? Edhe qëfar do doaje, qëka kje nevoj në otën e katër në parashtrojë? Për qëka këse për rethi ke me leket të qithë bojnë amin, o Zot, pranoj. E nëse ti e ta mërmenja ze sa tu të pranu doj? Qëka me bo? Ka thonë lutu për muslimant dhe muslimonet. Ka thonë për jamere Allahot, Allahot qonë një me lek të koka jote dhe thot, qëka i lutë për vlabin tanë, amin, Allah e pranohet edhe për ti. Ka thonë nëse lutja jote nuk pranohet, me laqës nuk thejete pra. A ban hile ndo, që kjo është hile e shëriatit e lejua. Që ti dhe shefës mu pranohet, të do zotë shëron si shëru, o zotë pasuron si pasuron. Edhe këtë në të regu se pëse s'pasuron, si pëta pëse s'pasuron këmi të regu. O Zot, jepë kësi, atër e thuj, o Zot, jepi filonit, me laqë e thot edhe ti, me laqë e si pranohet ti, edhe mos t'u pranohet, ti ashtu, viç e ki pas për vetë, ja po, pra për këtë arsije, këtë formë, lutu për qërë që a me laqë e t'lutët për ti, duaj, edhe katra, këto është transmitim të vërtet, është leximi Kur'anit. Pejgamberi Allahut, gjatë natës, çdo Ramazan ka një herë përsëritur te Kur'ani, natën. Abdullah ibn Abbas i thot natën. Pejgamberi Allahut e përsëriti Kur'anin natën, në vitin e fundit, Ramazanin e fundit, pejgamberi Allahut di herë përsëriti Kur'anin. Pra tu plak tu e shtu dozën. Tu plak tu e shtu dozën e leximit të Kur'anit. Pra nëse smunësh ti me lexu, hajde që në xhami apo vllaj, ngo, çish ngo. Po edhe qëndron para Allahut tan, edhe ja leton vetvetes në ahiret. Sa që ndrojsh ma gatë këtu, a gje ma letë ullët në gjennet, inshallah, në ditën e kiametit. Për këtë arsijet dhe në thonë që nëse smunësh me ledzu, ndëgjoj, merë Kur'anin keq, loje, ka orë një transmitim se edhe për ndëgjim për gjdo hartë i kije ka dhe që përblim. Jo veç për ledzim, ka orë një transmitim i cili thotë, të në që ndi ata që zdin me ledzu, ha? Pin bakare, një skejt hatme, ban, a munësh me bon hatme, tu knu ajti tungu. A muni me bon? Ranë, vëllaj. Be gjithë ranë, a bo? Pra e le ti e zgjithë cëllin dësh ledzuës. Nisë jam, pisonë të. Bane hatë me dhëtë në të të fundë. Ndëgjoje, ndëgjoje më të përzgjedhën, hedijën, më të modhe, të njerëzimi që Allahu ja ka dhëru. A di se që ka të me thonë, inë në zëllëna u file i zëtë katër. Notën e katër e krasbim. Ka thonë se Allahu kure ka kriju spari kalemin, lopësi, ka shkruj. Ka thonë, ja rapë që ka shkruj. Ka thonë, notën e kadrit e ka urnu që lopësin të shkru në Kur'an i Kerimi. Notën e kadrit e ka shkujt fjallën më të përzgjedhur të Allah. Se Allah ka shumë fjallë. Fjallën më të bukur, më të sakt, më të mirë, Allah lopësit i ka thonë shkruj. Kun lauhi mahfuz. Pasaj notën e kadrit, gjithashtu e ka shbrit Beitul Izzë. Qelin e parë. Pasaj dhe notën e kadrit ja ka fillu Muhammedi s.a.w. Iqra bismi rabbi këllë dhe khalak. Para ta është nota e bereqetshme. Pse e bereqetshme? Se Allah e përzgjodhi që kjo natë të jetë fillimi dhe zbritja e Kur'anit. Ka thonë, pse kadri ka thonë? Ka thonë se ka zbritën fjala me vlerë në përmes meleku Gjibrilit me vlerë. Deri te pejgamberi me vlerë për umetin me vlerë. Dhe ai që i përmbahet këtij Kur'ani bëhet me vlerë. Je pa vlerë, bosh me vlerë. Katër. Bosh me vlerë. Pra Kur'ani me vlerë, nëpër melekut të përzgjedhur me vlerë, deri te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi zgjedhur me vlerë, për umetin e zgjedhur me vlerë, nëse don më bë me vlerë, në menjë nat ki mundsi me vlerë. Ka thonë nota katërt, njëoni deri atë nat ka qenë pa vlerë. Te Allahu azza wa jalla bo me vlerë, Allahu na bof me vlerë, Allah është me vlerë, do ardojmë shumë.